kızım abi, abi dur tamam. Çat keçi kağıdı ayağına uncu. Çat keçi kağıdı dur son. Ne kapıda? Ne mali pasaportun? Ben dedi su. O çardu ama çardu. Tamam turpin me buk ne do me thene? Turpin me buk e han politikanët, si ata nuk kanë moral. Ne e bëjmë nga halli ka plan. Nga halli, çfarë po bëjmë nga halli? Nga halli? Ne nga halli po bëjmë që do marrim letrat. Këtë po bëjmë, nuk po e bëjmë në të vërtet. Po çfarë thotë? U shisë ja veshëm, me stres më kështu. Ti ka, ti ja veshëm. Pa di. U sho liçeni mirmave. U sho po të them se se nuk më shkon as presioni kështu si jam veshur, kaq më të them. Ku po shkon ky kapo nuk e di asnjëri. Te bëj letra belge të jetoj si një ri. Si një ri? Si një ri? Si një ri? Si një ri? Po çe stua ti Elvis Presley pas ka qenë shimpanzese pas kemi ditur. Ore Kaplan. Ore Kaplan mos na prish planet ore. Kjo o bet sot, o bet nesër do ta bën, çfarë do bën? Jo, jo, o sot o kur ti? O sot o kur shkurt pusim njerëz ore. Ikara ti na fona gjithë. Pas kur pusim njerëz e po u kshu LGBT, hyzësh, çarqesh, u nuk u bëm. Ore Kaplan. Ore po, nuk është me vërtetë, është me, është për letra, nuk është me vërtetë, vëlla. Si me letra? Me letra, vëlla. Vetëm për letra po e bëjmë, nuk po e bëjmë, nuk po të asnjë. Me letra, me letra. Me letra po? Me në të vërtet jo. Çfarë thua ti, po po vuri teatri firmën? Vuri vultë thatë me vika pranuar të tëra. Po shumë çot këtë kanë këtu. Çfarë? A më se u shpreha kapim. Çat këtë ka po të vësh firmën, po të vë vula. Çat këtë ka. E kuran, ty të ka kërkuar bytha shkelma të rjetën. Ta shi çfarë po të kërkom, se këtu do të di. Ore. Ore, se kam një muaj që po e bind vetën. Ha? Ju kujtoni se mua nuk më dhem. Kush? Shpirti. Edhe jo vetëm shpirti, të gjitha po më dhemi. Nuk jam suar kësho. Po vrava vetën, dje se kam nga ju dhe i fut një plumë vetës, bam, bam, të marë i punën. Ore, me ndo pozitivisht, lari plumë atë. A, të me ndoj pozitivisht, po si, jemi shok të Eltonit. Të Eltonit Lilianit. Ha, e kam shok Eltonit Lilianit. Se, atë... Pushoni, pushoni. Po thoj Elton Johnny të pak të më thoj, ngrije më qik një. Ore, pushoni se po vjen tjetër ardona menin me qafere. Pushoni, rëse. Erdi, erdi, erdi. Erdi, Kaplan, të lutem. Fokus, fokus. Po s'ma qik të akat, të më të. Ah, shëndetje. Për shëndetje. Shëndetje. Angela Tilly. Paloma Spango. Paloma, kush është Paloma? Paloma. Paloma. Dhe Brigilda Shkelmi. Këtu, këtu është po... është ka trauma në jetën e saj. Se ato që i ka ndodhur asaj, mos i ndodhin as kujt në jetën tonë jetësore. Brigilda Shkelmi, unë, unë Brigilda Shkelmi. Ore, pseudonimi e ke kapë. Ore, Kaplan, ke 20 emra në Europë, këtë për i probleme, re. Kësere, vana me në qëtë. Vazdoj me Angela Tilly. Jo, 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 jam unë Angela. Po. Na të rëngoni pak për Sedoni të ikni nga Shqipëria dhe të vendosni këtu në Belgjikë. Ah, moj motër, ne heqim shumë, më shajnë në rrugë, më qëllojnë, më thonë, hajtë fli me mua sante, hajtë fli me mua sante. Edhe ku shkojmë dhe bukë, s'njapin bukë, zotin, moj kurë, ja kështu me motë. Ju kanë dhënura seksualisht. Gjithmonë. Qëko mos jetha flotë gojë, mos jetha, për ne pas kime patur me qëri, se pas kime ditur. Se dhja për kokë të në dyjere kanë falë. E se dhe, në Shqipëri ka shumë kriminel. Edhe ne të shoqatës na diskriminojnë. Pra ndaj unë duha që të marë pasaportën belgë dhe të jetoj si një europiane e vërtet. Dakor, mbarua me ju. Merci. Stojmë me Palomën. Që të tha? Që të tha? Paloma, ti, Paloma. Qëfar jeni ju? Po të gjithë e dinë qëfar jemi në edhe. Tu ka dhënë qënë dhuna seksuale më të mershme që keni përjetuar? Kur më dhunë prangat dhe kur më ranë me shkëpë gome.
Jo, dhe këtu ka dhunë fizike. Unë për them dhunë seksuale. A ju kanë përhëndjeku seksualisht? Motra Paloma, qërë do thuar se për do dalin dirë seftot, ha? E? Që ma bërë? Të kanë dhunuar, për përgjigju, përgjigju. Si ku qërë ka për karta, për metra. Në... Që jo, dhe në... Në atë moment më ratë fikët edhe nuk më kujtojët, ja. E kuptoj. Shumë shpet ju do të pajiseni me pashaporta. A me talështi, talështi. Dhe do t'jeni Europian. Vërzet, ere ka plan. Kalim derit shumë. Kujdes, kujdes. Ka plan. Ere ka që tjetë. Bëgjilta, bëgjilta. Bëgjilta, jepi qik me matra. Tani, kalujem të kë ju bëgjilta. Bëgjilta, të kam vla bëgjilta. Të kam vla mos më bëgjilta. Qo, qo, bëgjilta. Në qo, mos më prishlisa tani. I kam bushë një parcel me njërës. Kam vla Brigjilda. Keni deklarua që në Shqipëri ju nuk e keni gjetur dashurin e vërtet. Êshtë kështu? Jes bre. Ne kuptojmë shumë mirë traumën tuaj. Dhe kemi vendosur që ju të kaloni një muaj mjalti të shkëllqyër në hotelin të. Dhe për këtë ju do t'jeni në shoqërinë e Zazarit. Këtë do vime nere? Si the, të pranoj qdo gjë për karta? Pranoj. Ideja kujtë që kjo? E imi ajo një. E jotja jo? Jo, e imi ajo, e imi ajo! Për e kujtja ishte? E jotja! Duhet këtë qenë e jotja. E imi a kjo melamin? Ndo shta e jotja. Unë të bejkëte melamin? Po nuk e di. Këto janë letrat belge melamin? Ta shi unë i mora, që të thot vaj, po për ty nuk do t'i pranoj letrat belge. I këti ore mos duka ndhe, qa letrat belge, i këse... I shala nuk ka kamera këtu po të them. Po përse, po të them. I shala nuk ka kamera.